Fjala Vjosa është emri lumit, por është edhe emër gruaje. Vjosa lumi është në fakt metafora më e përsosur e natyrës shqiptare, me gurët e bardhë, me gjepsës, ajsa të mersyt, me ishujt e zallit, spërkatur aty këtu me filiza lulesh të egra, që flasin gjuhën e gjallesave të kësaj anë të Shqipërisë, në shtratin e saj të vjosës të hershëm sa dhe bota. Midis me andrave të saj që hapen derën nga kufiri me fqinjin grek, derisa derdhen në delt në Adriatik. What I did learn when I came here 5 years ago about that time was that across all of Europe, every river system has been dammed or channelized and in some other ways degraded. Vjosa ka mbi 1100 specie dhe ndërto janë 13 specie kafshësh dhe 2 bimësh që janë të kërcënuara globalisht, pra që janë specie në zhdukje në rang planet. Dhe ka të paktën 50 specie kafshësh dhe 24 bimësh që janë në listat e kuqe të Shqipërisë. Pra është një ekosistem me një vlerë të jashtëzakonshme për vendin ton. Më kanë shënuar këtu diçka për Leonardo DiCaprio, por nuk po e them, sepse u bëj gjallë për ta goditur qeverinë, po s'u bëj gjallë për ta mbështetur qeverinë.